Futet në tregun shqiptar. Nëse ata kanë gjetë një salmonele, cila është patogjene, kanë të gjithë të drejtën që duhet ta bllokojnë dhe bëjnë mirë nëse e gjejnë ta bllokojnë një parti të tillë malli i cili është kontaminuar me salmonelë. Kontaminimi mund të ndodhë që në ferm, mund të ndodhë edhe gjatë përpunimit, pra edhe gjatë transportit. Transportit. Në cilën hall ka ndodhur. Nuk është përgjegjësia e AKU-s tonë që të gjejë ku ka ndodhur kontaminimi. Përgjegjësia e AKU-s tonë është në momentin që hyn doganën shqiptare, ta kontrollojë produktin dhe ta garantojë nëse ky produkt është pozitiv me salmonelë, nuk duhet ta lejojë për konsum human. Ndoshta edhe jo kafshësh, po duhet ta kthej mbrapsht ose ta azgjesoj. Ka një analizë risku, ka një analizë risku për profesionistë. Ka një analizë risku, por ç'do të thotë, AKU-ja nuk duhet lejoj që të hynë në Republikën e Shqipërisë asnjë produkt i kontaminuar me organizma patogjene. Dhe kjo është pjesë e ligjit shqiptar dhe nëse AKU-ja ka zbuluar një salmonel patogjene në këtë mish, ka bërë shumë mirë që e ka bllokuar. Dhe këtu nuk ka asgjë. Po, ja t'jap të dhënë, po se nuk po ndodh vetëm një herë. Në maj ja bllokuar 107 ton mish i kontaminuar me salmonel mish pule. Në gusht 387 ton produkte shqiptare. Pula më burr. Gjithashtu salmonel. Ne do të kemi edhe planin kombëtar tonë për salmonel. 234 ton mish janë kthyer në vendin e origjinës. 152 ton të tjera janë në proces për kthim. Pra nuk është se është vetëm një herë, po ndodh shpesh. Le të çitoj ca shpjegime akademike kujtimi, pastaj do të them edhe unë realitetin e tyre. Nuk është çudi që mishet kontaminohet, siç të thash. Garancinë e jep po themi që në ferm që tham dhe garancinë për nga ferma deri në paketimin kur del nga ky vend e ka autoriteti kompetent veterinar i Brazilit themi. Pra ai ka letrat dhe certifikatën me vul që garanton që ky produkt është i pastër. Të gjithë këto produkte në fakt që janë bllokuar kujtim, kanë dokumentat shoqëruese i kanë të rregullta. Kanë të rregullta. Pra nuk ndodh që është i kontaminuar që atje e di blerësi, pra importuesi dhe e merr sepse është më lirë. Ndodh kjo pjesë. Shikoj, nuk ndodhi pra çmimi me ilir dhe merr. Është një zinxhir, po themi, Ministria e Bujqësisë ka dikton deri diku që importet që do vinë për Shqipëri të merren nga ferma të cilat janë edhe të certifikuara për BE-n, pra nga stabilimentet, cilat i shef që i ka miratu BE-ja, dhe ky është një udhëzim shumë pozitiv, themi, i politikë bërjes shqiptare, që duhet njohur si një arritje, që thotë, unë importoj aty ku importon dhe BE-ja, dhe kjo është pra që i nënshtrojnë inspektimeve BE-s. Me gjitha të, halkat janë të gjata, rrugët nga vazhdimin në Shqipëri dhe transportusët mund të kenë probleme, dhe AKU-ja bën rolin e saj që kontrollon. Sa lloj salmonela ka? Ka shumë salmonela. Cilat janë të dëmshme dhe cilat janë... Unë e specifikova dhe thash, salmonelat patogjene të cilat janë të listuara dhe AKU-ja salmonelat i verifikon në Institutin e Sigurisë Ushqimore Veterinarisë dhe unë nëse ata kanë nxjerr një letër pozitive për salmonela, ata nuk nxjerrin për salmonela pa vlerë, pra nxjerrin për salmonela patogjenike dhe kjo është fakt, sepse nuk është thjesht AKU-ja që bën analizën, analizën e bën instituti. Dhe instituti të paktën, për aq kohë sa un kam punuar në institut, ka kry dhe po sot... Po kur... Fakt, dhe sot që flasim ka aparatura shumë të mira dhe... Po ju pe jemi një garanci të plot që qa do që hynë këtu është sigur... Po kur blokohet... Po kur blokohet kamioni...